vore prej premtimit që e japin. Premtimit që japin zakonisht për infrastruktur ose premtimit që japin për plecimin e kushtet ndryshme, drejtin e standardit, jo. Se përderisa kjo nuk nga dodhë vitën e radhë, as dhe ditash, se se që më e të ndodhë. Njëtët antar janë parti politike, janë njëtët parti politike. Dedikon. Së dedikon, qka ju beson, qka jo? Shtë premtime që vi bo një, së besaj. Premtime që i bo nuk i besaj, së të para fushon, që i bo. Premtime para fushon, që i besoj, pira, së di. Nuk e di, nuk bëse edhe shumë, por dikur ka mund vesh. Dhe realizojnë dhe diko tash mbarët edhe qështë kanë atë interesin e vetë. Se qëfar fushë dojnë minimu dhe ku dojnë me prejkë ma shumë atë fushë. Ku dojnë mu dukë ma shumë ata. Dhe qështë është. Po, për shembull, subjektet politike që duhet më besu, po kohë që s'duhet më besu, vore, tash, që shë japin ato ambicet. Po t'japin, për shembull, projektet moja, në vështirë që mund më realizu e... Qëtët, ma shumë... Dhe ku pahypin po shtet, atin, ku me vota qytetarë, ku më nëhen me... Për me marrë votët, japim premtimet moja e qështë... Stishtë... Asë pak si janë premtimet. Qështë premtimet... Si mësëm se kërkurin së si kanë përcimet e varë kriterët e të kushtë që i kanë tonë për konsumë. Por që pëjtimin e premtimet s'ka veç random dhe lojnë.